Gjykata administrative ka hedhur poshtë të gjitha paditë e frontit evropian mbi vendimet e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për i votim në 7 qindra votimi në kuadër të njësisë së 5 dhe njësisë së 6 zgjedhore. Të gjitha paditë janë vlerësuar si të pa baza dhe për këtë arsye, administrativja ka vendosur që në fuqi duhet të mbetet vendimi Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Padia e koalicionit Front Evropian kundër vendimit të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve më datë 14 maj 2024 për vend votimi 1844 në komunën e Strugës për zgjedhjet parlamentare të vitit 2024 për deputet në kuvendin e Maqedonisë së Veriut refuzohet si e pabaz, thon nga gjykata administrative. Para refuzimit të padive dhe pas akusave nga Vlem për presion ndaj gjykatësve, reagoi edhe kryetari i gjykatës administrative Burim Sejdini, i cili akuzat e Arben Taravarit i cilsoi si shpifje dhe tendencë për të penguar punën e administratës. Personalisht, si kryetari gjykatës administrative, nuk kam nevojë të frikem, përkatësisht nuk di të frikem për punën time që e bëj me përgjithësi. Data që potencohen si 15 qershorja apo data tjera i shoh si ditë në të cilat me integritetin tim personal dhe kapacitetet që kam do të mund të kontriboj në të mirë të vendit ton, theksoi Burim Sejdini, kryetari gjykatës administrative. Kështu vërtetohen vendimet e Komisionit Shtetëror Zgjedhor për rivotim në 6 vend votime në njësinë e 5 zgjedhore dhe një në njësinë e 6 zgjedhore. Vend të votimet 1202 dhe 1194 në Krushev, 1470 dhe 1471 në Dolnen, 1272 në Orë, 1844 në Strug dhe 2101 në Zhelin. Referuar kodit të zgjedhor, votimi në këto qendra duhet bërë 14 ditë pas ditës së votimit, që rezulton 22 maj. Komisioni Shtetëror Zgjedhor deri të mërkurën duhet të përgatis materialin e besuar zgjedhor, të siguron vend votimet dhe të organizon monitorimin e tyre. Pavarësisht se rivotohet vetëm në 7 vend votime, dispozitat për heshtje zgjedhore më 21 maj vlejnë për të gjithë territorin e vendit.